Jasin Ferati, i cili njihet në opinion me Novkën Schumacheri Shqiptar, po vazhdon të radhit suksese duke dëshmuar se bëhet fjalë për një talent e jashtëzakonshëm të pistave të shpejta. Jasin i këtë fundjavë në një konkurencë të ecilësore e cila është mbajtur në shtegun Cirque de la Welt në Francë, sërish ka rritur i parin e cak. Për ndryshe këtë fitore, Jasini u dedikon fansave të vetë. Vunderkindi shqiptar i pistave të shpejta, i cili në opinion njihet me Novkën Schumacheri shqiptar, Jasin Ferati, i cili sapo ka mbushur 12 vjet, ka rëmbyer suksesin e radhës në vesull të Francës. Jasini gjatë kësaj fundjave në kategorinë Rotax Mini në Francë, pas Italisë, Holandës, Gjermanisë dhe vendeve tjera evropiane, ka pushtuar edhe pistën e njohur, pista Cirque de la Welt, ku është radhitur si i pari në një konkurrencë të tetë fort prej 21 garuesve. Me këtë fitore Jasin Ferati edhe më shumë ka shtuar diferencën ndaj kundërshtarëve të tij, me shast avanson bishum në radhitin e përgjithshme. Përndryshe, gara në Francë ka qenë jashtëzakonisht cilësore dhe zhvilluar në kushte të tetë vështira atmosferike, ku temperaturat kanë rritur deri në 44 gradë Celsius. Pas kësaj fitore, menaxheri Jasin Feratit, Baldo Letman, është shprehur të tetë i kënaqur me këtë sukses, ndërka trajnerët e tij, Ken dhe Cindy Aleman, janë të opinioni se Jasin Ferati shumë shpejt do të bëhet emër i njohur në Formulën 1, i cili ka vetëm 12 vjetë.